përpara se të bëjmë edhe komentet, unë dëshiroj që të shohim edhe materialin tjetër, pra Liesën duke imituar Kiarën, dhe pastaj vazhdojmë qeshim dhe komentojmë gocat, ata u shkrinë se qeshim që tani. Por ditë e pam duket prandaj. E ndjekim miq, është interesante Liesa duke imituar Kiarën. Perl. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Style Star. Atëherë, suksesi i Style Star tani më është i garantuar qindra miliona klikime në YouTube dhe kuptohet arsyeja pse. Përveç meje, domethënë, kemi dhe anëtarë të jurisë, por edhe vajzat që mezi po pres të shoh se çfarë kanë veshur sonte. Por sa bëjmë këtu, do të filloj edhe një herë dhe ju ndërkohë do duart lëkisni për mua. Nuk pam atë detajin e këmbës, që po, po, çu bëj pak tash atë detajin e këmbës. Është momenti që Kiara pozicionohet për të prezantuar jurin edhe vajzat dhe ka këtë. Kështu, po kur fillon prezantimin ngrihet këmba automatikisht. Oh. Edhe kjo sinjal me Regjina, nuk e di se çfarë bën, po rri këmba në ajër. Domethënë kam një pozicion si do gozhduar po, thot Liesa, po, sikur të gozhdojnë. Është ai momenti që shkarkohet një tension, shkarkohet një përgjegjësi. Duket sikur e ngjisin në skenë, po lëvizë se sa ti, po ajo rri vetë ashtu e ka. Duhet të kishte qenë një nga ato prezantuesët e kohës diktaturës ose nga ato këngëtarët, nga ato artistët që rinin kështu, stoike. Sepse ti e ke kështu këtë të brendshme.